Analisti Milajm Zeka thot se zgjidhja më e mirë për një marrëveshje dialogu mes Kosovës dhe Serbisë është shkëmbimi i territoreve. Në një intervistë për Euronews Albania, Zeka u shpreh se nga dokumentet e diplomatëve europian që qarkullojnë, duket se një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë është afër, po ajo sipas analistit do realizohet mbi bazën e dy kërkesave të Vučićit që janë shumë të dhimbshme për Kosovën. Jam i bindur se Serbia s'do ta pranojë pavarësinë e Kosovës, por ka mënyra të tjera për të arritur marrëveshjen. Serbia dëshiron të vërkushtë që Kosova të mos antarësohet 10 vite në OKB, por janë edhe dy kërkesa shumë të dhimbshme për Kosovën, që serbët e veriut fitojnë autonominë dhe të krijohet asociacioni i komunave serbe me kompetenca ekzekutive. Nëse bëhet kjo, do të ishte vrasje e shtetit Kosovës. Asociacioni që kurti e quante Zaednica do të jetë kanceri më i madh kundër shtetit Kosovës, tha Zeka. Sipas tij, zgjidhja më e mirë për Kosovën ka qenë dhe është shkëmbimi i territoreve mes Kosovës dhe Serbisë. Kosova t'jepte zubim potokun Leshakun dhe Leposavićin, që kanë qenë të Serbisë deri në vitin 58 dhe ne të merrnim Preshevën, Medvezhën dhe Bujanovcin. Nu shprezeka. Pamfleti është një platform mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.